Dhe ju që më thot par, mos u përzin pun Partis Socialiste, absolutisht s'kam asnjë tendencë. Jo, ja u them unë. Por që të dalë tjetri dhe të thot ndaloj rivalët në mënyrë absolute, duhet përballet me çdo lloj bojkoti politik në këtë vend. Jo, nuk ka punë me ty. A ti po dush kandidat, po dush nuk ka, s'kam punë me ty. Jo, jo, unë merrem me normën. Merrem me normën, zotri. Po pse kujton ti se po bëj avokatin tënun? E di se problemi. Shiko, gjë e fundit mbi tokë që mund bëjë avokatin tënë, ta kesh qartu. Por bëj avokatin e vlerave dhe parimeve të një sistemi demokratik. Po, bëj avokatin e vlerave të sistemi, po, më vjen shumë mirë që dy deputet të veriut, më vjen shumë mirë që dy deputet të veriut mbrojnë garë dhe nuk mbrojnë, një minutë, lutëm shumë, dhe nuk jo se mbrojnë atë, po mbrojnë garë. Mbrojnë garë sepse zotëria e ti, veriu në ka personifikuar me kriminel, me vrasës, veriu në ka personifikuar me trafikant, veriu në ka personifikuar me bandit, por ka dhe të tjerë, edhe këtu në parlament, që janë nga veriu dhe asë janë bandit, asë janë kriminel, por janë dijitos, janë qytetarë vërtet. Dhe më ka ardhur shumë që të pakten për këte i kanë dhënë një përgjigje të merituar këto ditë. Po, e ka kërkuar zoti Blushi për replik, pastaj zoti Tahiri dhe zoti Ametaj. Shikoj, nuk ju drejtua skujt. Mi vepro që dur dakord, po jo se emra nuk përmendi. Kisha hallën e statutit, kjo është e vërtet. Sigur të, kjo bisera edhe të regjistroj, e zbare mas një 20 vjetësh, ata edhe të komentojnë, do të jasë i flisi një otoman komunist. Ke folur komplet si otoman komunist përsa i tako politikës jashme. Otoman komunistje. Tani për të tregonti si e ke bërë politikën jashme në 20 vjetë. Se me Greqin ishin konflikt në 97. Erdogani tha Afrika cak para 4 vjetësh. E mbamën apo jo? Se i dhe fjallën për të votuar për Turqin, apo jo? E gënjeve tha Afrika cak në telefon. Në Kosovë i përçave ata. Partinë klasike të shqiptarë me ironi e përçave në vitin 95. Edhe akoma nuk po bashkohen. Pra mos folur politikë jashme. Po folë edhe për ne. Tani zotri, ne jemi në igarë, edhe mos e mohoj. Kemi igarë për në partisë për arsye tona. Jemi në igarë për në partisë për arsye tona. Tani pyte që kam për ti, po ti që punke? Se ti tesërën e partisë punës e ke lënë, para 25 vjetësh. E ke lënë. Më falë, ta them. Unë që loj, jam një nga ata njerës që e njohë pak që ke bërti në do 25 vjetë. Kam që 20 vjetë që kam dalë kundër të e. Edhe kam sa miqë tu prej asaj kohë. Një nga këta është edhe Selami, mamë që i bërë, e qove 10 vjetë në Amerikë. Kryetar partije e kishe e hoqë e shkarkove e iku në Amerikë. Po ja ku e ke? Ka njerës i ke rafë për nëse partije, i ke rafë. I ke rafë pra, i ke rafë. Unë për fasë për më refë njëri akoma, së më lënë këta, është e vërtet. Nuk më lënë të bëjkarë, edhe duke e futur ti, akoma më shumë së më lënë. Po pse, po pse bënë si kush të gjënë, për të Ridvanin, se ti po të gjënë. Për këtheja, të lutëm. Për këtheja. Po imo pse për të Ridvanin, unë ti po më të gjënë. Tani pra po themë, që punë ke ti me ne? Që punë ke ti? Mendoj që duke bërë në garë, ti fiton më shumë vota. Qarë hali kej që përzi është punë tonë? E pra, po të flasë e Selami po, të qoj këtu, të ketë burin dhe thotë se si e përzuve nga, e përzuve nga, e qove në emigracion. Me këke e bërgarë bërna pëdës në 25 vjetë, me asë një. Me asë një. Dhe në qofë se unë po dalë sot, ta them për qarë arsye. Sepse kam frikë se modeli jotë që kryove, 25 vjetë, s'kishe rival, zbë e garë, ata që kishe kundër e nëzirë jashtë partije, ca i ke rraur se ky është një zeta gjia, që sot është kundër teje, e nëzirë e ministrin të në të jashtë e ka rraur, e mbamën ove, e ka rraur, këta rivali tu i mërë dhe i rritë në zyrën tënde, kjo përka qenë demokracia që kishe të i bërna pëtës. Dhe në qofë se unë sot jam kundër,
Edhe kërkoj të bëjë digare, edhe po flas, është e di pse? Sepse nuk dua që modeli jot vinë partin ku jam. Shumë e thjesht. E nuk mund dalësh ti mas 25 vjetësh edhe të na bësh propagandë. Se si demokracia që s'ke pasur kur partin tonë, vjen ke partin tonë. Nuk mund ndodhë kjo. Unë jam kundër modelit, nuk kam kundër njeriu. Kam qenë kundër teje, do jem kundër gjithë atyre që bëhen si ty. Dhe ky rrezik është. Po nëse çohesh ashtu dhe mbën mua moral se si ta bëj luftën më mirë brenda Partisë Socialiste, kjo s'pun tjetër. Se ha askush. Kështu merr me punën e partisë tënde, edhe mos u ngatrove ne. Do çohesh prap. Do çohesh, kam vërtet, do çohesh prap. Ço do thosh tani? Ço do thuash? Nëse jo, fat ta them. Nëse çohesh dhe tregon se si ke trajtuar rivalët brenda PD-s, ja vlen. Është lajm. Është lajm, është histori. Si e qove edhin në emigracion, si e nëzore gjenë spolon jashtë partije, si e vure lullin aty dhe i thua qatë bëjnë nga mëgjesit dherin dartë, po kjo nuk ka sens, mos u merë me punët tona, na leti zhidhe vetë, me garë, pa garë, ti ishtë i bindur, u mund t'jem kunër kësaj partisë, ku jam sot, po i gjësh e sigur, gjithmon dhe jem kunër të e, e di pëse se ti së ndryshon, gjithmon dhe jem kunër të e, gjithmon, gjdo ditë, dere sa t'jem të parlament, apo jashtë parlamentit, dhe jem gjithmon kundër teje. Se Zali e dipse, je komplet i papërshtatshëm, je një otoman komunist, edhe në Balkan sigurisht që je i fundit. Po, po unë them që Zotit Berisha i takon bi replik, a i shpreu shqetësim për problemet e Zotit Blushi, Zotit Blushi e sulmoj, kështu që... Vetëm ju lutem e respektoni kohën. Me Blushin kam njohje të vjetër. Kam njohje të vjetër. Dhe në çdo rrethan, absolutisht, unë disa anë të tij i vlerësoj. Pa diskutim. Vlerësoj publicistikën e tij. Vlerësoj. Vlerësoj Por në politik nuk duhet të citoj vetën time, por nuk mund po se la pa e theksue. Çfarë është Blushi në politik? Është tradhtar kongenital, që dhe po spat njëri për tradhtu, tradhton vetën e ti. Tani, ta thot ty menja që u të bëj avokatinë njëri u që tradhton vetë e vetë, kur mor, haroj e ti se unë shpenzoj, qovë dhe një qerek fjale të vetme të dalë zotë ty në politik. Sepse, po të bësh një akt të tilë, atëherë ti bërë një marzi të vërtet. Blush, ti e një tradhtar kongenital. Dhe njëherë po të them, ti kur nuk ke njëri tjetër tradhtosh, tradhton vetë Blushin. Por kjo është puna jote. Tani, ndalim të këdy qeshtje tjera. I përmenë në disa marrëdhënie. Gabove dhe unë nuk e di, a genjeve me dashje, po unë vjekesh, të themu ty. Fole për Greqin. Po, ka një histori marrëdhëniet me Greqin. Ka një akt terrorist në Peshkopi. Jo, dal. Ka një akt terrorist në Peshkopi. Kanë. Jo. Kam qenë dhe mbetemi vendosur. Dhe nga ato marrëdhënie, u kaluat të traktati miqësis dhe i bashkëpunimit, u firmos në Tiran, u ndërtuë, tullë bas tullë, përpjekje pas përpjekje, dhe u arrit në një traktat miqësie, të cilin o Blush, pas kaq 20 vitesh, këta autorët e zero problemeve, e nëzorën më në fund dhe e citurën. Ma dje thanë se do tjetë bazë për mardhanjet, por do i bëjmë dhe amendime. Se cilat kanë qenë mardhanjet, cilat janë, nuk po da them këtu. Ka një seri problemesh, por e kam thanë dhe e thanë, që është në detyrën e diplomacisë dhe të politikës shqiptare të përpiqet me sërëzitin më të madhë për të zgjidhë, për të quë për para problemet, dhe jo për thanë zero problem. Përsa i përket prezidentin Turqis,
Nuk kam në gjuhë që ka thënë, më ka premtuar. Në qofë se ka thënë një të pavërtet të madhe. Të pavërtet të madhe. Të pavërtet të madhe. Jo, jo, shiko, shiko. Të them unë ty. Tani i them shqiptarëve unë kjo. U them këte. Çfarë i kam thënë me që se doni? Kam pas gjysmore bisedë telefonike me te. I kam thënë zotri. Unë, pas i kësha bërë qarë që nuk e bëjë, Shqiprin, shtojc, në politiken e linjes mesme të Turqisë. Full stop! Shqipria linje mesme do njekë politiken e shteteve të bashkurat Amerikës. Në mënyrë të prerë, Turqia është i vend mikë. Por, po të vi puna për linje mesme, do të njekë politiken e shteteve, do të votojë politikën e shteteve të bashkurat Amerikës. Dhe duhet dishti, me qenë se qenë ke interesur, po të shkosh në arkivën e OKB-së Sali Berisha, është i treti kryeministër dhe kryetar shtetit të shtjerë, që deklaruan haptas votën kundër rezolutës për Palestinën. Kundër. Votova, delegacionin votoj kundër se deklarova. Kur më mori, pas dy vitesh, prezident i dërruar i Turqisë, që ishte kryeministër, i thashu, nuk ndryshoj. Nuk ndryshoj qëndrim. Sepse unë, në linë në mesme, kam ndjek, do ndjek, politiken e shtet, që do ndjek në shtetë të bashkura. Kemal Ataturk ka la një postulat, i cili i thoshte Turqisë, asë një përzjerën linë në mesme. Korat kam nërshua dhe ajë, ato nuk janë profetësi. Por, për sëri, e them këtu me gjithë respektin tim të palë kundur, se unë nuk lëkundëm nda i miqve, linë në mesme është një problem shumë serios. Në mënyrë kategorike, kur, edhe se ka thënë që më ka premtu asë njeraj, jo, kur s'ka thënë kur, për kundrazi, ka thënë s'me premtoj, numroj shumë gjëra, jo, se ka bëraj, është burë shtetjaj, nuk e bën atëj, jo, se ka bërë, i thash, nuk votoj për rezolutën, dhe sa për djeni, në qovë se njerë votum kundër, në respekt të Turqisë dhe të ati, abstenuam, po të votonim pro kur. Kjo është qëndrimi im me qenë se donë. Dhe unë prap jam për marrëdhënie shumë të mira me Turqinë, sikur jam për marrëdhënie shumë të mira me Greqinë, jam për marrëdhënie shumë të mira me Italinë, jam për marrëdhënie të mira shumë me Serbinë, me të gjitha vendet. Por ndërtohen mbi bazë të zgjidhjes problemeve, jam mbi bazë të poshtrimit dhe të servilizmit për daluar simbolet e Kosovës në Shqipëri se luhet në Elbasan Arena. Qarë thot? Shiko, se kam hequr atë. Shiko. Ate, tani apo i thot, apo ti thet pa vërteta këtu? Ti thet pa vërteta.